për shëndetje. Vazhdojmë pashkë me mësuese në lëndën e matematikës, në orën e dytë të temës përdorimi i numrave që kanë shumën vjetë si urë për mbledhjen dhe zbritjen e numrave një shifrarë. Ndjekim për sëri situatat që mësusja ka paracitur. Rikujtojmë mbledhjen duke plotësuar 10. Pra, kemi 9 rrethor plus 4 rrethor. Si do të veprojmë për të kryer këtë mbledhje? Atere, qëfar bëra? Unë qarkova 10 rrethor. 10 dhe 3 rrethor që janë të paqarkuar, për sëri duke plocuar 10-ën, ju e gjeni të thjesht shumën 9 plus 4, ndryshe 10 plus 3 10 plus 3, 3 më 10. Kemi 6 rëthor të verdhë dhe 7 të verdhë. Pra, 6 plus 7. Si do të veprojmë për të gjetur këtë shumë? Të gjithë juve besoj e dini. Pra, si fillim, do të qarkojmë 10 dhe duke qarkuar 10, Barazimi 6 plus 7, ndryshe në këthehet 10 plus 3 po 10 plus 3 e keni të thjesht të gjeni që bëjnë 3 mbëdhjet. 10. 10 plus 3, 3 mbëdhjet. Rasti tjetër, 8 rëthorë të gjelbërt plus 9 rëthorë të gjelbërt. Për, sëri, për të gjetur këtë shumë, ne do të plotësojmë dhjetën, që do të thotë qarkojmë 10 rëthorë dhe mbledhja 8 plus 9, qëfar forme do të mari? do të bëhet 10 plus 7, 10 plus 7, 7 të mbë 10. Pra, 8 plus 9, shë bëra me 7 më 10. Dhe këtë ne e gjithëm shumë thjeshtë duke qarkuar, duke plëcuar 10-ën. Pra, 10-a në ndimon që ne t'i bëjmë më shpejt mbledhjet e numrave një shifror me 10-ë. Mbledhje duke ndoruar vëndet e mbledhorve, e mbani mëndëve ti në ndërimit Qëfar thot veti e ndërrimit? Veti e ndërrimit thot që në qofë se ne ndërrojmë vëndet të shuma nuk ndryshon. Pra, edhe në qofë se vëndet të tyre mbledhorve, shuma nuk ndryshon. Pra kemi 7 plus 5 plus 3, 3 mbledhor. Qëfar ka bërë mësusja? 307 i kam grupuar bashk i kam bledhur bashk, pse? Sepse dim që 3 dhe 7 bëjnë 10, janë dy mbledhor që na japin shumën 10, dhe 10 plus 5, 5 së 10. Barazimi tjetër është 4 plus 6 plus 2, qëfar ka bërë mësusja? Kam qërkuar 4 dhe 6, sepse 4 plus 6 bëjnë 10 dhe Barazimi do të ndryshonte në 10 plus 2, 2 mbë 10. 5 plus 2 plus 8. Mbledhorët 8 dhe 2 janë 2 mbledhorë që plotsojnë 10-ën. Pra, 8 plus 2, 10 dhe 10 plus 5, 5 plus 5. Mënyrë tjetër për të gjetur shumën e tyre dy numrave, 8 plus 5. Atëhere, e paracisim pesën si shumë me dy mbledhar. 2 dhe 3. Pse 2 dhe 3? Sepse mbledhori parë është 8. Tetë. Tetën ën duam të aplocojmë të bëjmë 10 dhe që 8 të bëhet 10, do 2. Pra, 8 edhe 2, 10 dhe barazimi do të nakthehe në 10 plus 3, 3 mbë 10. 6 plus 3, 8. Për sëri, mbledhorin e parë duha të bëj 10. Dhe që gjashta të bëhet 10, duhet që tetën ne të paracisim si shumë me dy mbledhor. Ku njëri mbledhor duhet të jetë 4, sepse 4 do të mblidhet me gjashtën dhe do të najapi 10 të. Barazimi do të nakthehe 10 plus 4. 4 mbë, 10. Një situatë të thjeshtë problemore që ka lidhje me këtë mbledhje duke plëcuar 10. Artani mblodhi 6 mol të kopshti i gjyshes, ndërsa Vesa mblodhi 7 mol. Sa mol kanë të dy fëmijet së bashku? Pra, 6 mol kam mbledh Artani, 7 mol kam mbledhur Vesa sa molë mblodhën të dy fëmijët, me njëherë juve duhet a kuptoni veprimin që duhet të bëni për të gjetur numrin e molëve. Atëhere, 6 plus 7, 7 plus 6, 3 mbëdhjet molë kanë mbledhur të dy fëmijët. Në këtë ushtrim, Susja ka paracitur disa operatorë për të gjetur mbledhjen e numrave. Në rastin e parë, në rishin e parë, operatorët janë operator të mbledhjes. Pra, 7 plus 2, 9, 9 plus 1, 10. Numri është 4 mbëdhjet, pra mbledhori duhet jetë 4, që të nga dali 4 mbëdhjeta. Vashdojmë, 4 mbëdhjet plus 3, 7 Që të shkojmë të këtë 8 mbëdhjeta, 7 mbëdhjetës duhet të ishtojmë një, pra duhet të përdorim operatorin plus një. Dhe 8 mbëdhjet plus 2, një zetë. Në rastin e dytë, kam përdorim operatorin e kundërt, operatorin e zbritjes. Pra nga një zeta, heqim 2, 8 mbëdhjet. 8 mbëdhjet minus 1, 7 mbëdhjet. Vashdojmë, operatori minus 3, 14, operatori minus 4, 10, operatori minus 1, 9 dhe minus 2, 7. Pra një ushtrim i thjesht zbavitës. Do të dëshiroja që në shtëpi ju të shkruani barazime ku të përdorni një mbledor 10. Ju falenderojmë susja për vëmandjen Miru Kofshim.